Ju qeni familia e ti e ngusht. Drini, në Vien, nga Viena ke ardhur dje. E ke një Mi TV ose platformat e tila, apo si po e shikon? E po e për cilë vazhdimisht? Ke gjithë ko? Me ndjek? Ke rjet të shqiptarve në Vien, apo nuk je shumë i lidhur me shqiptar? Kam, probleme që në Nosri, sidomos në Vien, nuk ka dhe shumë, atë shumë shqiptarë si në Zvicër, për shembull. Amo kam rreth, po. Edhe janë duke ndjek? Amo jo vetëm shokë shqiptarë, po edhe ata që s'morën vesh, e këshyren për tjelin Big Brother, me thonë pa kuptu ku gjohet që edhe e këshyren me orë, dhe me thonë është shumë interesant. Orë të tëra, sa interesant është që edhe pa e kuptu gjuhën, ju duket e veçant me shiku. Mirë, mua nëse më pyet dikush si njihen disa persona, në cilin person mund është me njofë më së mirë, unë mendoj që fëmiju në tënë. Besoj që asë fëmiju prindi nuk mund të njohë aqë mirë, nëse në një raport njërzor, dikush e njehë dikën mirë është prindi fëmija, si do mos kur kanë afërsi. Si është për juve? E keni njohur kështu lumbardhin? Është kjo lumbardhi që e keni njohur vazhdimisht, apo ju befason me diçka brenda? Jo, karakterin lumbardhit e kom njoft fëmijë, sepse si prindi e përcjell, edhe i shef pak se tiparët, karakteret e trashëgohen. Edhe i shoh që ka disa elemente, domthonë si familje me traditë që i ka trashëgu, mirësjellja, raportet ndërnjerëzore, humanizmi, ai shpirti i mirë, domthonë e vretë lumbardhi. Ndonë se mui me thonë që lumbardhi i ka mëngu kjo pjesa e debateve me shqiptarë, sepse jo rritë në Vienë, dhe mene që bashkë mui parë ka qenë pak i fështirë për ta, sepse kësë se ka imaginu që duhet këtu me pas debat, edhe pastaj për një herë mas një 2-3 javë një mui, do mënë filloj më mësu dhe me debatu me shqiptarët. Të rinjë, shqiptarët në Kosovë janë pak, themi në këtë aspekt, më për para, sepse një me debatojnë me zveti, jenë familje më të mbaja, i shoqni, tani në një njerëz, gjitho shoqni, ka debate, ka pajtime, mos pajtime, dhe njeri ju mësohët me sfida dhe debate. Dherka që këti i ka mungu që i ke pjesë, dhe tash, në thonën, mas një mujë, mas 3-4 jave, pra, e kom pa që i ka kuptu komplet lojën, ka fillu me debatu me njerëz, edhe me të vërtet, me gjithat, pas gjdo debati, e ka një limit ku e run atë karakterin dhe e di se cila është maksimumi që ka duhet me thonë dhe minimumi që ka s'duhet me bon. E kjo, dëmon, është themi një vërtet i njerëzve që me të vërtet e ka një karakter kështu në vete. Ja, ju bërë me umbur juve? Po, gjithësi, gjithësi. Si ka qenë në fillim, kur jo të regoj që po dorë me hyjë në shtëpja, ju ka pyta, po vetëm ka thonë që kom vendos me hyjë, si ju ka njoftu për këtë rukëtim të ri? Po, ma ka pytë, po, sigurisht se ka diskutu me neve për hartë parë me prendë, me vlazën, me motërën, se ajë si filloj me punu në Zvicër, në Syri, edhe po të regaj sa filloj një punë, e po thotë që kështu e kanë ftesën, po du me marrë dhe mendimin e ju, falëm, diskutum, edhe... Kjo ishte... Ishit për krahës, apo ishit skeptik në filloj? Kjo ishte për krahës, unë isha pak si skeptik përshkak punës, atje, me ndesha që të isha me mujtë milion për vitin e arshëm, përshkak se...